Nderuar shikues, ju përshëndes, kjo është parashikimi i motit për sot dhe nesër sipas Meteoal. Pritet një tërhiqje e lehtë e valës afrikane, duke sill freskim të motit në të gjithë territorin, por orët e paradites do të jenë në mbizotrimin e motit të kthjellë dhe vranësirave të pakta, por pasdita sjell zhvillim të vranësirave konvektive, duke gjeneruar rrebeshë shiu në zonat juglindore. Orët e vona të natës do të sjellin përmirësim të situatës së motit. Temperaturat e ajrit do të rriten lehtë në mëngjes, por pasdita do të sjellë rënje të tyre, duke luhatur vlera ditore nga 15 gradë Celsius vlera më ulët deri në 39 gradë Celsius vlera më lart në ulëtësirën perëndimore. Era do të fryejë lehtë dhe her pasere e fort me shpejtësi mbi 45 km për orë nga drejtimi jugor, duke krijuar në brigjet e tare një dallgëzim treballë. Le të njihemi tani me motin për nesër në vendin tonë. Sipas Meteoal, masat erore afrikane do të bëjnë që Shqipëria të mbizotrohet nga moti i kthjellë dhe temperaturat e larta në të gjithë territorin, por orët e pasdites do të sjellin vranësira të lehta kalimtare, ku më të theksuara do të paraqiten në zonat malore përgjatë shtrirjes lindore. Temperaturat e ajrit do të ulen lehtë në vlerat minimale, por do të rriten ndjeshëm në vlerat maksimale, duke luhatur nga 17 gradë Celsius deri në 41 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë dhe mesatare si në tokë dhe në del, duke arritur shpejtësinë mbi 30 km për orë nga drejtimi perëndimor dhe veri perëndimor. Për pasoi në brigjet e Adriatikut dhe Jonit do të gjenerohet dallgëzim deri në 2 ball. Tani do të njihemi me motin për nesër në rajon dhe Europë. Sipas Meteoal, zhvillimi i një qendre ciklonare në brigjet veriore të Europës do të kushtozojë mot të paqëndrueshëm në gradishullin skandinav dhe ishujt britanik, duke sjell rrebeshë shiu. Po ashtu, Alpet Evropiane, si dhe zonat përreth tyre, do të përfshihen nga shira intensiv dhe stuhi breshëri, ndërsa në ndikimin e motit të kthjellët dhe temperaturave të larta do të paraqiten gradishulli iberik, gradishulli i Ballkanit, si dhe gradishulli Peloponez, si pasojë valëve të nxehtit afrikan. Të nderuar shikues, ky ishte edhe parashikimi i motit për sot. Bashkë do të shihemi sërish nesër.